Okej, okay, jemi rikthyer në maratonën në zgjedhjet 2021. Jemi në studio me Roland Lami, me Jordan Daci, me Julian Zyla dhe me Arben Meçen. Jemi duke folur natyrisht dhe kemi pasur raportet e erpasershme dhe në lidhje me pjesëmarrjen. Deri në orën 1 ishin 30 e... Na umbën sa ishin Meçen? 31-76. Mirë, do të shkojmë në komisionin qendror të zgjedhjeve. Çfarë janë raportuar? Kryekomisioneri Ilirian Celibashi në këtë dalje. Ne pra nuk po përdoret pajisja e identifikimit elektronik. Prej këtyre, informacioni përfundimtar është që 83 qendra votimi janë duke zhvilluar këtë proces për faktin se nuk janë paraqitur operatorët. Pasaj pjesa tjetër, që në total bën 124, është për faktin që kanë patur probleme me pajisjen dhe në disa raste komisioni i qendrës votimit nuk ka pritur për të marrë këshillimet e dura teknike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo të bëjë zvendësimi i pajisjes dhe kanë kaluar në identifikimin manual të votuesve. Ka në raste sporadike pezullim të përkohshëm të votimit, qoftë për çështjet e identifikimit elektronik, por edhe problematika të tjera, kryesisht konflikteve ndërmjet antarëve të komisionit të qendrës së votimit, por të gjitha këto konflikte në pjesën më të madhe ka qenë të karakterit të administrimit të procesit zgjedhor dhe nuk ka patur konflikte të cilat mund ta vendosin në rrezik zhvillimin e procesit apo dhe integritetin e këtij procesi. Kemi patur sinjalizim që në shkollën Betim Muço, në të cilën janë 12 qendra votimi, ka patur një grumbullim njerëzish edhe në ambientet e brendshme të shkollës, gjë që është e palejueshme, sepse sipas kodit zgjedhor dhe udhëzimeve të KQZ-s, brenda ambienteve të qendrave votimit, por edhe të ambienteve rreth qendrave votimit, duhet të jenë vetëm ata votues të cilët janë në radhë për të votuar. Votuesit që kanë përfunduar procesin e votimit, apo edhe të tjerë që nuk kanë të bëjnë me procesin e votimit, nuk kanë asnjë arsye për të qëndruar pranë, ose më keq akoma, brenda ambienteve të votimit. Kemi dërguar inspektor të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe situata tashmë atje është qartësuar për anëtarët e Komisionit të Qendrës së Votimit dhe procesi është duke zhvilluar normalisht. Në lidhje me përqindjen e pjesëmarrjes, dua të sqaroj dy momente. Njëra është informacion në fakt. Po numri 65 nga 5199 qendra votimi që ju shikoni tani është numri i qendrave votimi që kanë raportuar në këtë moment. Pra nuk është numri total i qendrave votimi që kanë raportuar. Ky është një sistem i raportimit mbi pjesëmarrjen, të cilën KQZ e ka aplikuar prej shumë edicione zgjedhore. Pra në çdo rast numri i qendrave votimi që ju lexoni aty është numri i qendrave votimi që kanë raportuar në atë moment. Dhe pak a shumë pjesëmarrja që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deklaron është një pjesëmarrje e sonduar, pra mbi bazë të atyre qendrave të votimit që raportojnë informacion. Nuk ka mbledhje kumulative të gjitha qendrave të votimit në lidhje me pjesëmarrjen. Ja ta mbaroj edhe këtë. Kemi një numër të vogël qendrash votimi që kanë raportuar për momentin, për faktin se aplikacioni i KQZ-s është sulmuar pak më përpara dhe nuk mund të mos ndodhte edhe kjo. Dhe teknikët tanë po punojnë që ta zgjidhin këtë. Nëse kjo nuk do të zgjidhet, kemi edhe një plan B dhe një plan C për të updateuar pjesëmarrjen. Po për momentin, për të kuptuar se përse janë aq pak qendra votimi, kjo është informacioni dhe shpjegimi.
po pasqyrohen më pak në këtë aplikacion? Në këtë aplikacion, do të thënë si funksionon aplikacioni. Aplikacioni është i përdorshëm edhe nga operatorët, duke skanuar një kod të cilën pajisja e gjeneron në çdo një orë, po këtë skanim mund ta bëj edhe çdo antar i komisionit që në zvotimit. Dhe automatikisht, nuk ka nevojë që të bëj asnjë komandë dërgo ose në një të kësaj natyre. Kjo edhën që meret nga pajisja, dërgojt në Komisionin Qendror të Zgjedhje dhe automatikisht bëhet përpunimi këti informacioni. Pra, teorikisht, ose në mirë të themi, jo më pak se në çdo orë, jo më pak se 2500 operator raportojnë mbi pjesëmarrjen, po që prej një ore, ne nuk mund ta marrim këtë informacion, për shkak të faktit që aplikacioni dhe sistemi i raportimit nga aplikacioni është i sulmuar në pikpamje informatike. Dar nuk ka mënyrë tjetër raportimi të pjesëmarrjes? Ka, sa po e thash, kemi dhe një plan B dhe një plan C. Dhe jemi duke punuar që të vendosim në funksionim të planin B të raportimit. Cili Bashi, a keni një numër të sakt të botuesve deri në orën 13 që është bërë raportimi? Jo, nuk e kemi, sepse sikur se thash, raportimin mbi pjesëmarrjen bëhet mbi bazë sondimi, dhe kështu është bërë në të gjitha zgjedhjet. Ai raporti që ju lexoni aty në faqen e internetit të KQZ-s është e dhënë mbi pjesëmarrjen e votuese në ato që na votimi që raportojnë në ato orë. Po ka si edhe 2017 në sot të bashkë, si është bërë? Është për të njëjtën orë dhe bazuar mbi të njëjtën metodologji. Kjo thotë që nëse ne kemi një konkluzion se përqindja e pjesëmarrjes është më e lartë në këtë orë krahasuar me ditën e orë, që ne kemi parë në shifra që mund ta konsiderojmë të saktë, bazuar në metodologji ka qenë me sondim ka qenë atë raport. Po, edhe atëre me sondim, edhe atëre të dhënat që ju lexoni këtu, kanë qenë të dhëna të cilat i përkisnin një numri të caktuar që në zhvotimit, të cilat kishën raportuar në një orë të caktuar. Pra nuk mblidhen të dhëna të gjitha orëve, sepse, për çfarë ndodh kjo, ka qenë votimi që raportojnë regullisht, po ka qenë votimi të cilat raportojnë jo regullisht, dhe ndodh shpesh që qenë votimit të themi që raportojnë ora 8, një pjesë e madhe tyre nuk raportojnë në ora 9. Dhe fakti që ato nuk kanë raportuar, nuk do të thotë që ata nuk kanë votuar votuesit e atyre që në votimit. A keni një ide, keni mësuar se po shi ka shkëtuar të sistemi? Po ta dini në këshim luftuar me njëre. Po po punojmë dhe besoj që do kemi zgjidhje. Sa qëndra votimi ka që nuk po zhvillohet procesi votimit? Jo, nuk ka asnjë qendër votimi në të cilat është bllokuar procesi votimit, por ka rast pas rasti problematika ku na njoftojnë në këtë qendër votimi janë bllokuar, nuk po vazhdon procesi. Pastaj marrin pas 5 minuta, shiko se zgjidhen këtë gjë. Sa ku mendoni që do të siç ndodh rëndomt me këtë kategori komisionerësh? Sa ku mendoni që do të marrë zgjidhje procedurës për aplikimin e dhënave? Për pjesëmarrjen? Nuk e them dot, po nëse edhe ndoshta edhe për pak kohë ne nuk do të arrijmë ta zgjidhim këtë problem, do të kalojmë tek alternativa tjetër duke nëpërmjet një aplikacioni tjetër. Të li bashkë nëse mund të keni këtë komentet të thonë, ju thatë nëse këtë votimi e kanë kërruar votimi më bon për shkak se është pritur të bëj operatori ose ka të kajtë të shkreativ. Kodi ju dhe të rëmonë që në të këtë votimi që është e kaluar dhe orëshën dhe prejtë të shkrytë orë alë të pak të një informacioni që kemi ne si KQZ, nuk ka patur rastet të ndërprerjes e votimit më shumë se 2 orë, në asë një rast. Pra, ju nuk komentoni aktualisht, ose në që dhe për partë të limiti gjohë në një vënd, po të shtyrë orë në votimit? Jo. Faleminderit. Ka përfunduar këtë raportim për mediat krye komisioneri Ilirian Celibashi. Mirë. Sulmimi, hakerimi i aplikacionit ishte lajmi kryesor. Që në fakt edhe shumë nga ato çfarë ne themi në studio, domethënë relativizohen edhe për shkak të për shkak të kësaj historie. Meçë. Shikoj, shumë jo shumë interesante, por ne duhet të
të sensibilizojmë këtë fenomen i cili ka kohë që është prezent në Shqipëri, hakerimi. Dhe hakerimi në këtë proces, në këtë moment, ka shumë domethënie nga pas, që në vetvete nënkuptojnë atë gjë të mirë që duhet kemi parasysh që në Shqipëri akoma nuk e përgatitur për të bërë votim elektronik. Aq më tepër votim elektronik i cili kalon në servera. Sepse kemi disa ngjarje të kohë të fundit të cilat flasin për hakerime dhe për këtë lloj ndryrje. Në fakt gjithsesi zoti Celibashi, jo, prit mos të ngatrojmë këto gjëra sepse zoti Celibashi edhe në këtë studio po jo vetëm ka thënë edhe në konferencat që ka dalë, ka thënë që kur bëhet fjalë për numërimin elektronik, ajo çfarë do të ndodhi si sistem pilot në njësinë numër 10, në fakt ka të njëjtat kode sigurie siç është një bank për shembull. Kështu që në këtë lloj kuptimi elementet e sigurisë janë të tilla që gjithsesi po flasim për njëjtën gjë. Të fundit kanë vërtetuar që është hakeruar edhe i Albania, kështu që ndërkohë dha garancinë e plotë të zhvillimit të zgjedhjeve teknike, ja ku dolën problemet, janë të njohura këto, nuk i qëndroi fare, por një sensibilizim duhet bërë që duhet patur kujdes me këtë rast sepse ne jemi shumë pak të vegjël për të përballuar këtë lloj agresiviteti i cili është prezant në Shqipëri prekohësh. Në këtë plan desha. Gjithsesi, unë jo përshëndes, por një nga pikat kryesore të garancisë së këtij sistemi votimi unë shoh komisionerin Zotin Celibash. Sepse mungesa e përfaqësimit politik të tij është një garanci dhe korrektesa me cilën deri në moment ai ka trajtuar gjithë procesin, qoftë atë ligjor, qoftë edhe atë teknik, është për tu admiruar dhe unë e shoh si garancitë jashtëzakonshme atë. Ai sot doli me përgjegjësi dhe dha atë përgjigje që dha, që natyrisht ka vënë për kontestim, por gjithsesi unë e shoh pjesë transparencës. Unë duhet kthehem tek analiza e informacionit. Informacioni është i pakët, është 66 qendra votimi kundrejt 5199, i pakër. Megjithatë, është aq i mjaftueshëm që ne të bëjmë analizë për të parë trendin. Pse? Sepse në shkallë republike ose bën dot momentçe, nuk e bën dot sepse trendin mund ta analizojmë me këto me çfarë krahason. Ja ta ja pun. Çfarë krahason sepse përveç orës duke të dhënë atyra që janë të ngjashme në 2017 me 2021. Ne kemi apo jo, orën që çfarë diskutuam ne ta shpjegoj deri në fund sepse po shoh atë fenomen që duhet ta analizoj në këtë rast. Duke patur parasysh që këto të dhëna nuk janë të dhëna cilat janë të manipuluara politikisht, sepse shpeshherë KQZ-t tona drejtuar nga njerëz politik hidhin në treg informacione politike, cilat përgatisin opinionin. Këto janë nëpërmjet një personi i cili është apolitik dhe po mbajnë qëndrim konsekuent dhe jo pa qëllim qëndrova. S'ka lidhje, nuk ka lidhje me vim tek këto të dhëna që janë këtu. Këto të dhëna më japin një informacion shumë interesant që unë e lexoj. E lexoj dhe lexoj jashtëzakonisht të qartë. Kemi një rritje në orën 13:00 2017-2021, i cili është gati unifikuar me luhatjen në të gjithë qarqet e Shqipërisë, qoftë në ato me bastione të majta, qoftë në ato djatha që tregojnë që ka një faktor tjetër që ka sjell rritjen e votimit, e pjesëmarrjes votive. Dhe cili është ai faktor? Për herë të parë në Shqipëri kemi individ, pra sistemi, kanë nxjerr partit, po kanë nxjerr dhe individet. Dhe ne e dimë mjaft mirë që nëse të krahasojmë të dhënat e votuesve kur bëhet pushteti lokal me pushtetin qendror, e shef që tek pushteti lokal ka pjesëmarrje më tepër. Pse? Më pak. Sepse në teren, më pak. Në teren ke prezencë të individëve të cilët angazhojnë në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe ky fakt mes apo shoh është prezant në këtë rast. Patjetër. Nuk kemi nga kjo që lexojmë këtu ne asnjë informacion në favor të kujt është. Sigurisht, patjetër. Nuk kemi asnjë informacion, por këtë informacion e kemi që në mënyrë progresive në të gjitha qarqet kemi rritje. Rritja që për mua vjen nga ky mekanizëm, nga sistemi që ka hedhë në treg individ të cilët në mekanizmin konkurrues të brendshëm kanë filluar të angazhojnë këtë mundin rrotull vetes për të marrë vota. Dhe unë këtu e shoh shkakun e rritjes. Do të shkojmë edhe në Partinë Socialiste, është Enkelejda Mema. Ndërkohë tani më njoftojnë dhe vazhdojmë më pas me Zylën. Enkelejda, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë po ndodh në Selin Roz? Cila është atmosfera?
Në Selinë Roz, ashtu si dhe në orët e para të paraditës, gjatë raportimit që patëm drejt për drejt në ekranin e Vision Plus, vazhdon të jetë situata shumë e qetë. Pothuajse nuk ka asnjë lëvizje të përfaqësuesve kryesor të Partisë Socialiste. Deri para rreth 60 minutash, kryeministri Edi Rama ishte në Selinë Roz, ku ndoqi një pjesë të procesit të votimit. Tani ai është larguar drejt zyrës kryeministrore për të ndjekur aty pjesën në vazhdim të procesit të votimit në të 12 qarqet e vendit. Nga profesorët kryesor të Partisë Socialiste që ndodhet në Selinë Roz është drejtuesi politik i qarkut të Tiranës, njerëz dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj. Situata vazhdon të jetë ende qetë, për momentin nga Partia Socialiste nuk ka asnjë njoftim nëse do të ketë ndonjë dalje të përfaqësuesve të saj për të raportuar mbi ngjarjet që kanë ndodhur deri në këtë moment, mbi pjesëmarrjen apo për të bërë thirrje qytetarëve për të shkuar drejt kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre politik. Mirë, Engelida, ka një ekip në Partinë Socialiste që është duke monitoruar të gjithë situatën nga pjesëmarrja deri tani dhe a kemi të dhëna në lidhje me këtë? Sepse ne në studio filluam të llogarisni diçka në lidhje me pjesëmarrjen pavarësisht se është kaluara, Partia Socialiste le të themi ka ekipin e saj, janë kryesisht të rinj, mbështetës së Partisë Socialiste, të cilët bëjnë vëzhgimin e të gjithë procesit. Ata janë të vendosur diku në katin e dytë të Selisë Roz, janë të drejtuar nga nën kryetari i bashkisë Arbian Mazniku, të cilët mbajnë në monitorim çdo përqindje nga secila qendër e votimit në 12 qarqet e vendit, pra le të themi regjistrojnë pjesëmarrjen e votuesve. Gjithashtu detyra e tyre e dytë është që me mbylljen e kutive të votimit ato do të marrin të gjitha të dhënat që vijnë nga komisionerët e Partive Socialiste në të gjithë qendrat e votimit për të bërë kështu dhe ata për llogaritjet e tyre, pra për të patur një rezultat paraprak, që është një rezultat i cili konsumohet brenda Partisë Socialiste. Mirë, ne të falenderojmë për këto informacione. Nëse s'kemi detaje të tjera për të raportuar, i rikthehemi bisedës në studio. Po thoja që vetmja ngjashmëri e plot që kemi, duke u bazuar dhe te sqarimet që dha komisioneri shtetëror, është fakti që është i njëjti sistem si në 2017. Mirë po, ka një problem, duke me qënë se është i njëjti sistem, është ky sistemi në thonjza rastësor, po e quajmë, i cili bazohet në të dhënat që dërgohen për momentin nga ato qendra të cilat vendosin t'i dërgojnë të dhëna, sepse, si që shpjegoj komisioneri, nuk ka pra një detyrim apo një praktik të qëndrueshme ku të gjitha qendrat raportojnë. Pra këtu kemi, si thua, problemin e mos pasjes informacion të faktit se sa në oraret e njëjta kanë sa qendra, pra, kanë raportuar në 2017 dhe sa qendra... Dhe nëse janë të njëta qendra apo jo që kanë raportuar? Pa, janë të njëta qendra me numër banorësh dhe me situash me praktika dhe sjellje banorësh që mund të ndryshojnë nga qendra në qendrë, pra një zonë ku njerëzit priren ose historikisht kanë votuar pas dite apo para dite e tjera me radhë. Jam dakord me zotin Meqe sa i përket faktit që listat dhe situash konkurenca e brëndshme midis kandidatve në të gjitha palët, pra të gjitha listat, besoj që këtë herë mund të ketë nxitur një pjesëmarrje pak më të lartë, sepse nuk ka situash vende të sigurta, të paktën sa i përket disa prej partive, që do të thotë që të gjithë kandidatët tentojnë të dalin sa më mirë edhe personalisht, natyrisht duke kontribuar në mënyrë automatike për partit për kace, por kemi një angazhim të drejt për drejt dhe personal. Ajo që vjet re është diskutuar disa herë, është që situash Partia Socialiste ka kryuar një mekanizm brënda listave të veta, ku duket sikur konkurenca është më reale në gjykimin tim të paktën, se sa në listat e Partisë Demokratike, ku njerëzit e fuqishëm politikisht janë të sigurt në thonjza, sepse kërcënohen fare pak nga të rinj të listave që ndodhen poshtë tyre edhe në renditje, si qoftë në vende ku PD-ja as nuk synon të arri me mandate në zonat caktuara, qoftë sa dhe mbi të gjitha sa i përket faktit që ata njerëz që janë poshtë tyre kanë më pak gjasa
se sa po të ishin ata poshtë dhe emrat e ne diskutuam edhe pak më parë në panelin e mëparshëm zyla këtë pjesë dhe vërtetë është shpesh. Shiko, pavarësisht se taktika që ka zgjedhur Partia Socialiste për të vendosur në në vijën e zjarrit siç i pëlqen atyre ta quajnë pikërisht shefat politik, njerëzit senatorët e Partisë Socialiste, ky sistemi detyron të gjithë punojnë. Pra, në këtë rast edhe në Partinë Demokratike politikisht duhet punojnë sepse politikisht nuk diskutohet. Një nga gjërat më interesante u diskutua dhe besoj e keni menduar të gjithë, është kur ne të shikojmë se sa vota ka marrë njëri që është brenda vijës së sigurt dhe sa ka marrë njëri që është jashtë sigurt. Dhe kjo ka të bëjë edhe me peshën specifike të secilit pastaj. Kjo është risi do mbetet për të parë. Dhe duke qenë risi edhe këta të listës Partisë Demokratike megjithëse quhen të sigurt, prap do të punojmë për të mbledhur votat. Sigurisht, patjetër. Ne më jemi tek rrisit. Kan dal deri në udhëzime, me sa diu nuk e di nëse janë të vërteta, janë publikuar edhe udhëzime politike për të mos publicizuar, për të mos bërë numri personal. Është gazetaria Alba Xhani, është njësia në të cilën jo vetëm identifikohesh, por edhe voton elektronikisht. Alba, përshëndetje edhe një herë. Pranverë të përshëndes sërish, ne aktualisht ndodhemi në shkollën Avni Rustemi, një ndër 5 shkollat ku po implementohet votimi dhe numërimi elektronik i zgjedhësve. Jemi konkretisht në qendrën e votimit 1992. Ka patur një proces të qetë gjatë ditës, por ndërkohë për më shumë informacione le të pyesim njërin ndër komisionerët këtu në këtë qendër. Po. Zonja, si ka shkuar procesi votimi ditën e sotme? Ditën e sotme, për çështje në përgjithësi ka shkuar tepër qet, tepër mirë, kemi pas goxha pjesëmarrës, jemi pothuajse deri në 50% të votuesve të kësaj qendre. Kemi pasur individë të cilët kanë qenë në moshë më të moshuar që kanë kërkuar ndihmën e familjarëve të afërmë të tyre për të praktikuar procesin e votimit elektronik, duke qenë se edhe zona jonë është hera e parë në Shqipëri dhe jemi një zonë test, të themi, për votimin online, votimin elektronik. Këtu në qendër 1992, sa është numri i votuesve? Në këtë qendër është numri total i votuesve 710 dhe jemi deri në 310 që kanë marrë pjesë deri tani. Ka pasur vështirësi procesi i identifikimit biometrik që është një risi? Ka patur vështirësi? Keni patur problematika gjatë paradites? Problematika madhore jo, thjesht në disa raste kur qytetarë të ndryshëm nuk për shembull disa prej gjurmëve të tyre nuk janë kapur, por që kemi përdorur dhe identifikimin manual, të cilët operatorët janë trajnuar për ta ushtruar diçka të tillë, për të siguruar që çdo person është ligjërisht i aftë për të votuar dhe nuk kemi votime të dyfishta apo tentativa të tilla. Po pranvera duhet të theksoj edhe një gjë që kjo është pra shkolla Avni Rustemi ka gjithsej 6 vend votime ndërkohë që ditën e nesërme rreth orës 8 të mëngjesit sipas komisionit qendror të zgjedhjeve pritet që të dalë rezultati përfundimtar për të 5 shkollat ku po bëhet pilotimi i votimit elektronik. Mirë Albane, të falenderojm për këtë informacion. Zoti Cilibashi, i cili na informoj në lidhje me shkallën e informimit në qendrat e numërimit, është një lajm i keq pasi na bë të kuptojmë që në këtë zgjedhje kemi një standard munguar në lidhje me atë që njihet me informimin e publikut në kohë reale. Dhe ne nuk e dim se sa do të vazhdojë kjo situatë dhe se çfarë implikime të caktuar mund të ketë. Por si konstatimi i parë nuk është lajm i mirë. Elementi i dytë është sulmi kibernetik që mund të jetë bërë nga hakerat të ndryshëm sistemit, gjë e cila na bën të kuptojmë edhe sa të mbrojtur dhe sa seriozisht i mbarim instalimin e sistemeve elektronike që lidhet rastin tonë me zgjedhjet dhe mendoj që edhe kjo flet për një standard të caktuar që ne kemi ende të pakonsoliduar. Nuk është e lehtë menaxhosh sisteme online dhe ndërkohë të mos ke sisteme mbrojtëse. Dhe ajo çfarë po diskutohet këtu në lidhje me mundësinë që jep ky sistem ku kandidat jashtë listës së sigurt mund të ndryshojnë renditjen e kandidatëve, po është një risi dhe ne e urojmë që të kemi kandidat që ta
realizojnë këtë gjë, ta materializojnë këtë gjë, sepse do të rrisë shumë shpresat dhe do t'i jape shumë herë mundësi në zgjedhjet në vazhdim që njerëzit kuptojnë që e kanë në dorë ata tashmë të ndryshojnë listën, por në krahun tjetër duhet të themi edhe një vërtet tjetër që është vërtet që sistemi lejon këtë gjë, por kërkohet një sforcim shumë më të madh në raport me numrat e votave që duhet siguruar në raport me vendet e sigurta dhe ne këtu e dim gjithë që ka një prologaritje që është prologaritja e gjithë votave të kandidatëve në listën e sigurt dhe duhet plus një për kandidatin që futet në këto lista. Kjo ky sforcim nuk është një garë ndershme në kuptimin e mundësive dhe situatave të kjo i bën listat jo plotësisht të hapura. Jo, plotësisht të hapura. Si thua, e hap me ligj dhe e mbyll me formulë. Megjithatë, sikur pak kandidatë kemi, unë do ta konsideroj një lajm shumë mirë dhe një shpresë në vazhdim për të hecur këtë drejtim në lidhje me të drejtën që ka sovrani për të vendosur për kandidatin që don. Le të urojmë që mund të ndodhë këtë zgjedhje. Okej, okay, daci një koment të fundit. E kuptoj, unë nuk e shoh si risi të madhe sinqerisht hapjen e listës, sigurisht ka kontribuar në rritjen e pjesëmarrjes dhe në një thelb mendimi im është që ndikon pozitivisht në demokraci sepse pavarësisht se kush është faktori rëndësi ka që ka më shumë qytetarë që votojnë. Shumica e garës midis partisë bëhet më shumë për treguar kush ka mbështetje sesa për të dhënë vendin realisht. Mendoj që ndaj tetë mendim që besoj s'do ndodh fare ose mund ndodh në një ose dy raste. Është e vështirë për të thyer i famshëm i herës edhe në çarqeve nuk mundet fare, se është formulë e tillë, por Tirana mund kemi një surprizë, vetëm ja ku mendoj që mund të zhvillohet. Tirana, Durrësi, Elbasan. Por nga ana tjetër ajo që bëri unë pak komplikimi i dhënave të orës 14. Vërejt që nga ora në orë ka rreth 5.5% rritje. Nëse ne vazhdojmë këtë trend, duke patur parasysh edhe largimet që janë bërë nga Shqipëria këto vite që janë konsiderën në disa qindra mijë njerëz, mendoj që edhe shkalla e pjesëmarrjes, se duhet të kemi parasysh që jo gjithë shqiptarët që janë listë janë rezident, po. Dhe mendoj se shkalla e pjesëmarrjes është shumë herë më e madhe se sa ajo që del, duke patur parasysh kush është ai që me të vërtet ka të mundësi të votojë. Dhe gjykoj që deri nga kur të mbyllen votimet do kaloj mbi 57%. 57% minimalisht. Zylo. Se është nga 5% një fjali e fundit për ta mbyllur, një koment i fundit në lidhje me besoj që lajmi i madh dhe fatmirësisht i mirë është qetësia me cilën po zhvillohet procesi. Ajo që uroj është kjo qetësi të vazhdoj edhe pas daljes rezultatit dhe të mos kthehemi në refrenet tashmë të bëra të padurueshme nga palët që për arsye të ndryshme personale, politike vendosin që të shpallin luftë me realitetin, sepse realisht pastaj mund të fillojmë të flasim për gjërat e tjera duke u kujtuar që gjithë ky proces është një mënyrë, një mjet se si ne u japim mundësinë disa njerëzve dhe japim besimin në fakt për të marrë me gjërat që realisht pastaj kanë rëndësi dhe peshë në jetën tona, sepse kjo nuk është një diçka që realisht ka ndonjë rëndësi në vetvete përveç faktit që na lejon që disa njerëz të cilëve ne u besojmë të vendosin për mënyrën se si ne shkojmë drejt ardhmes. Beni, një koment të fundit shkurtimisht nëse kemi? Jam shumë i kënaqur, sinqerisht jam i kënaqur me mënyrën se si po zhvillohet ky proces. Shoh një angazhim qytetar dhe shoh një përgjegjësi dhe shoh një menaxhim deri në këtë moment të përkryer nga KQZ-ja të procesit. Zoti Meçe, zoti Zyla, Lami, Daci, faleminderit që ishit në zgjedhjet 2021. Ne do të shkëputemi tani në një hapësir të shkurtër reklamash, do të jeni me kolegun Roland Zili dhe do të rikthehemi sërish në mbrëmje. Mos harroni që ndroni në ekranin e Vision Plus me informacionet e të reja më të fundit dhe me lidhje direkte nga 12 qarqet e vendit. Vazhdojmë këtu, mos harroni që ndroni pas pak në Roland Zili. Thank you.